Me qëllim të socializimit në shoqëri, disa vullnetar të Ferizajt bashkë me qendrën e kujdesit ditor Pema në këtë qytet, këto ditë po zhvillojnë aktivitetet e lira me një grup fëmijësh me aftësi të kufizuara. Ata organizuan lojra dhe shpërndan ushqim falas tek qendra Milenium, si dhe kaluan ditën duke u shoqëruar dhe argëtuar. Natyrisht çdo aktivitet që bëhet për këta fëmijë është i mirësorë në qendrën tonë. Gjithashtu edhe për prindrit të cilët ndihen krenar për fëmijët e tyre që dikush për kujdeset për ta dhe dikush u ofron një mbështetje, qoftë edhe arktim në këtë rast sikur ky sot që po zhvillohet këtu. Po si është gjendja e qendrës? Si është gjendja me të cilën po përballeni me këtë kategori? Sado që bëhet me për këtë kategori të fëmijëve asnjëherë nuk është boll. Mirë, po ajo që bëhet në qendrën e kujdesit ditor Pema thuajse është e jashtëzakonshme për shkak se çdo ditë është një sfidë në vetë me këta fëmijë, çdo ditë duhet bëhet një progres i ri me këta fëmijë. Qendra e kujdesit ditor Pema funksionon ashtu si funksionon me funde të cilat mund të vinë nga dashamirë të ndryshëm, nga bizneset, nga subjektet të komunës, nga ministria e kështu me radhë. Punëtarët që mundsuan këtë aktivitet në qendrën Milenium, kampanjën e tyre e quajtën Do të doja të. Udhëheqësja e këtij grupi vullnetarësh, Simoneta Bajrami, tha se fund viti do të jetë i mbushur me shumë aktivitete që vullnetarët pritet i realizojnë. Atëherë me këtë aktivitet kemi dashur të socializojmë fëmijët me aftësitë kufizuara, duke qenë se shumë provinca dhe vende, si them ashtu kushtimisht malore, të Ferizojt, ka familje që akoma nuk janë të informuar për kampanjën ose për qendra të tilla, e me shpresë po dojmë afirmu këtë punë, edhe me i bo fëmijët me undi ma të shëshnushëm edhe ma të lirë në shëshri. Bus me ndi vetën rëzit, po pje. Në qendrën e kujdesit ditor Pema në Ferizaj, aktualisht marrin shërbime 217 fëmijë, prej 5 deri në 18 vjetë, ndërsa u tha se aktiv me qendrim ditor janë 90 sosh.